Tullumbate të kuqe janë vendosur në disa nga rënojat e Turqisë për të ndëruar të gjitha ta fëmijë që humbën jetën për shkak të tërmetit. Vullnetarët fryn tullumbace dhe i vendosën mbi rënojat e Hatay, të një nga zonat më të goditura nga tërmeti. Me 10 fëmijë humbën jetën apo vjojnë të mbeten ende në rënoja, ndërsa shumë të tjerë kanë patin fatin të shpëtohen të gjallë.